on this day. 1685, lindi kompozitori gjerman Johann Sebastian Bach. 31 mars 1927, lindi Cesar Chavez, aktivist për të drejtat e njeriut, themeloi shoqatën e fermerve amerikan. 31 mars 1934, është ditëlindja e aktores së famshme Shirley Jones. 1943, viti lindjes së aktorit Christopher Walken, ka interpretuar me role kryesore në mbi 100 filma në Hollywood, si Catch Me If You Can, Pulp Fiction, Hairspray, Eddie the Eagle dhe A View to Kill. Sot ka ditëlindjen edhe Al Gore, irë zëvendës presidenti amerikan, mbrojtës fanatik i marrëveshjes së klimës, lindi në vitin 1948. Ikona Angus Young feston sot 68 vjetorin e lindjes. Kitaristi dhe këngëtari lindi më 31 mars 1955 dhe është bashkëthemelues i AC/DC, grupi rock albumit të cilëve Back in Black u bë dyti më i shituri të gjitha kohërave. 31 mars 1971 lindi Ethan McGregor. Aktori skocez ka interpretuar në shumë filma si Big Fish, Beginners, Moulin Rouge apo Transporting. Ai është dhe zëri i lumiar të filmit 2017-s Beauty and the Beast. Një vit më pas, lindi bashkëthemeluesi i Twitter, Evan Williams, ka qenë drejtues i Twitter nga viti 2008-2010, gjithashtu krijoi portalin e publikimeve blogger në 1999, që u ble nga Google në 2003-shin. 1984 është viti lindjes së Jack Antonoff, gitarist i bendit rock fan, ka fituar dhe një çmim Grammy. 31 mars 2002 lindi Lexi Walker, këngëtari e popit u bë famshme në YouTube pas interpretoi coverin Let It Go të Elsës të filmit animuar Frozen.